Si e kujtoni puthjen e parë? Po, tash bëna kam pak more. Vërtet, unë sa duhet thësha, do më thënë, a mund të puthjen i pak? Si u puthjet atërën e parë? Si ka qënë skena? Në po veç shlejna për shofë. Puthja e parë dhe shunë, jo për shofë. Ajde se zërës e të video tuaja jeni, nuk jeni në televizion, pa me rak. Ajde, pojnë, ajde. Na kur nuk e qesim qëta pjesë, asë këka hesë. Shumë komente kemi posë pëse se bëni një puthje, pëse se bëni një puthje. Kështu që ndodhe i për ertë borë që tu se normal nas një vidi nuk e kemi nas një foto. O, zot, që fa ndodhe për herë të parë një puthje mes burrit dhe gruaz me njëri tjetërin. Po jo, po që shto komentet e bone, mas ne folin, se bone, mas ne folin, kështu që e gina lënë krejt të ishëm jeta private edhe jeta kështu spedojnë që t'pjesë.